Shikues të nderuar, selamun alejkum ve rahmetullah. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa ne sonte jemi prapë në takimin e radhës, jemi në emisionin udhëtar në transmetim të drejtë për drejtë, ku edhe sonte do të vazhdojmë të flasim për pengesat e udhëtarit. Normalisht, sikur që e kemi përmendur, disa emisione ja kemi kushtuar furnizimit të udhëtarit, me çfarë duhet të furnizohet në një udhëtar në udhëtimin e ditës së Allahut xhallahu xhelaluhu. Mirë po, si çdo udhëtim që ka nevojë për furnizim, edhe 98 i ka pengesat e veta. Ne duhet të njohim këto pengesa që na dalin në rrugë, që të jemi të kujdesshëm, mos na zhvendosin nga rruga, mos na pengojnë që të ndvonohemi, apo të na shkaktojnë efekte tjera anësore të padëshueshme që e dëmtojnë procesin e udhëtimit tonë ndaj Allahut te barekuhu. Kemi filluar të flasim për ignorancën dhe atje kemi thënë në takimin e kaluar sa është ignoranca e rrezikshme, sa është e keqe, sa e pengon një udhëtar që të vazhdon tutje. Nga se me një fjalë kemi thënë të ndëruar shikues se ignoranca është errësirë dhe udhëtar i duhet drita për të thuar. Në errësirë rrezikohet, rrezikohet nga huqja e rrugës, nga manipulimet e ndryshme e kështu me radhë. Andaj duhet të jemi të ndriçuar me dritën e dijes. Çdo kush për atë që duhet në rrugtimin e tij. Jo të gjithë duhet të jemi në të njëjtin nivel të dijes. Dikush duhet të di këtë, dikush të di atë, mirë po të gjithë ne duhet që të pajisim me detyrë të caktuar, varësisht do të thotë punëve, rolit dhe nivelit që e kemi. Do të vazhdoj edhe sonte të flas për këtë pengesë më që është shumë e rëndësishme, mirë po për një pjesë tjetër të kësaj pengese të këtij problemi. Ignoranca po është problem. Dhe njeriu në çopse ndriçohet me dritën e dijes, do të thotë është padyshim i sigurt nga rreziqet që mund t'ia shkakton kjo pengesë. Mirë po. A është ignoranca pengesa e vetme kur bie fjala për ignorancën? Jo. Në anë të njëjtën edhe ignorantët janë pengesë. Ignorantët janë pengesë. Që edhe karshi këtyre duhet besimtarit të ketë qëndrim të caktuar, të dinë si të sillet me këtë pengesë dhe si me të kalu. Kur flas për ignorantët, nuk e kam për qëllim për njerëzit të cilët do të thotë nuk kanë dije. Gjithë ne jemi ignorant fusha caktuara. Mungesa e informatave nuk është e met e madhe. Madje nganjë nuk është fare e met, nga se është e natyrshme të na mungojnë informatat e dije në fusha caktuara. Mirë po, për çfarë lloj ignoranti po flasim? Për ata të cilët do të thotë ignoranca i ka shpjen e mendje lehtësi. Do të thotë njëri kur është ignorant, atëre nëse vepran mbi bazën e ignorancës dhe nëse vepran me udhëzimin e ignorancës, ky është ignorant që duhet mbrojtur prej tij. Qase se nuk ka dije në fusha këtu më, po nuk i përket ajo fara atij, ai nuk i bën fara asoj fusha atje. Dhe nuk ka ndikim ignorancës tin ato fusha farë në qëndrimet në veprimet e tij, kjo nuk bën dëm. Qase nuk mund të jemi të gjithdijshëm. Mi bën qofse njeriu merr qëndrim caktuar, flet vepran në mungesë të informatave pa dije e para ose në kundërshtim me dijen e tij. E din se kështu duhet të bëj, po në të kundërt këta ignorant. Nga këta duhet të kemi kujdes. Allahu xhallahu ala të ndëruar në Kur'an e këshillon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin." Khudh al-afwa, do të merë rrugën e faljes dhe lehtësimit. Urna për punë të mira vazhdimisht, por ose të tjerët me punë të mira. U a arrit anil gjahin dhe shmangu nga ignorantët, mos u merë me ta. Ata të vënojnë, ata të pengojnë në rrugën e pëmirësis, ata të pengojnë në rrugën e formimit dhe edukimit e kështu më radhë, të pengojnë ata. Ignorant. Pra ndaj i ndëruar dhe ndëruar, udhëtari sikur që duhet të ketë kujdes nga ignoranca, duhet të ketë kujdes nga ignorantët të cilët tentojnë përmes inkuadrimeve të kapaskoshme, daljes në rrugë të na pengojnë, qëllimisht apo jo qëllimisht. Mund të na zhvendosin nga rruga, mund të na çorientojnë në rrugë, të na vonojnë e kështu me radhë. Andaj duhet me di si më usil me ta. E para të njohim kush janë ignorantët. Thash, çdo njeri i cili punon vepran sillet në kundërshtim me dijen që e ka, me të vërtetën që e din, është ignorant. Nga se
Musa alayhi salam të ndëruar i dha një propozim që ishte shpallë për Allahu xhallahu ala, kërkoi me të drejtë, jo propozim, po urdhën nga Allahu xhallahu xhelaluhu për një ngjarje që kishte në kohën e tij që të zbulohet e vërtetë rreth një rasti. Dhe Musa alayhi salam i tha inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Allahu ju urdhëron juve të therr një lup. E therr lupën, Allahu po i thot. Shikoni inna Allaha ya'murukum. Allahu ju urdhëron an tadhbahu baqara, të therrni lup. Ata thonë, të të khidhën e huzuva, të hajgarë e përmën eva, qëfar tha Musa alësëm? Tha e udhu billahi e nëkune minë lë gjahilin. Allah më ruajt nga të qenërt i njërant. Allah më ruajt mës më koni njërantën. A shika, Allah më mundësof që mës tjemi njërant. Pse njërant? E si ka mundësion e mu talë me këto punë? Unë e di që ka i bjen shpalja. Unë e di që ka do të thotë kur Allah urdhron. Tash unë me shpif për Allahun dhe me nxirr këso urna në emër të Allahut, ai s'ka thonë, nuk e bën këtë punë. Don kjo nuk është, ky vepër nuk është në mungesë informatave, jo, unë e di çka i bën këtë punë. Por nëse e kundërshtoj dijen time, unë do të bëjmë ignorant. Kuptot? Ha, nuk është ignorant vetëm ai që nuk din. Jo, kjo është i thjesht. Gjithë ne jemi ignorant në fusha caktuar, mirë po njeriu sigurisht do të thotë me sy në ball, me mendjen kry, e kundërshton të vërtetën, e kundërshton të mirën, punon në të kundërt në saj. Kjo është ignorant. Ajo dije që ajo ka e që punon në të kundërt në saj, realisht sipas kuptimit fetar nuk llogaritë dije. Nuk llogaritë dije. Dije llogaritë ajo që ti punon me të. Atë dije që ti nuk e përdor, madje punon në të kundërt në saj, ajo nuk llogaritë dije. Ajo është ignorant. Prandaj Allahu xhallahu ala kërkon që ne të ruhemi, të jemi të kujdesshëm nga ignorantët. Kush janë këta ignorant? Kategoria e parë thash, më e rrezikshme është njerëz të cilët veprojnë, flasin në kundërshtim me atë që e dinë se është e vërtetë. Kështu ka mundësi shumë më pas, do thotë, të ktil në rrugën e tij dhe të Allahu xhallahu xhelalu. Ignorant mund të jetë ai që flet për te kompetencave të tij. Flet në çështje të mëdha që realisht ai nuk është në atë nivel për të folur për ato tema të mëdha. Ai njëri mund të ketë dije të përgjithshme, por niveli i tij nuk është, do thot, i mjaftueshëm që ai më marr me ato probleme, më marr me ato çështje. Marrja e njerëzve të rëndom, të zakonshëm me nivelin mesatar ose bazike të dijes, me çështje madhore që u takon njëri të pjekur e turt të dishëm, është ignorancë. Këta ignorant. Ndaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka porosit që të ruhemi nga këta. Në kohrat e trazirave, në kohrat e probleve të caktuara, shfaqen zakonisht njerëz të këtill. Sikur tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha kur tha se tati ala nasi sanawatun khaddawat se tati ala nasi sanawatun khaddaat, do të vi njerëzve vite të mashtrimeve dhe manipulimeve. Ju sëtë dhe kufihe lë kadib. Në ato kohra, njëri që fletë vërtetin të një për rranë. Që ka qërë të mimi? O ju këtë dhe bufihe sadik. Dhe i thuët njëri që gënjan, i thuën, te për folë të vërtetin. O ju temenu fihe lë kain. Mashtruus dhe të rathari, konsiderohet dhe të rejtohet si besnik dhe i sigurt. O ju khawënu fihe lë emin, dhe pejgamberi sasën, në këtu kohra, njerit besnik cigurt, i të në trathar, i rëzikshëm. O jenë të kufikum e ruaj bida. Thanë edhe në atë ku, dalë në shesh, flasin, prononcohen, japin mendime, njerëz me emin ruaj bida. Njerëz të realisht të papjekur. E i thënë, kush jënë këta ruaj bida i dërguar e Allahot, kush jënë këta? Tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njerë të zakonë shumë të thjesht flasin për qështje madhore. Pas kujtes, kase këta mund me dëvju njerëz, ata që shtiren së të dishëm, shtiren eksperta, shtiren si njohës,
të lëmive të caktura, e nuk janë të këtil, këta janë të rrezikshëm, kase këta e qërjentojnë udhëtarin, këta e devjojnë udhëtarin, ose sikur që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përshkruar disa pyetje të cilat me gjuhën e tyre i thrasin njerëzit ka xheneti, ndërsa me veprat e tyre i shpije njerëzit tek xhenemi. Allahu na ruaj. Të mbrojë për këtyre. Me fjalë i ëmbël, i këndshëm, me vepra i shëmtuar. Prandaj njeriu gjatë rrugës ka nevojë, ndoshta më konsultu me dikën, ka nevojë ndërta me py dikën, ka nevojë ndërta me sharu me dikën. Kujdesu nga ignorantët e kësaj kategori që përfasim për ta. Ata që, do të të fillimesh, kanë dije, punojnë të kondër të dijes. Ose ata që kanë dije si përfatsore, kanë njësë njëri bazike, por nuk kanë të mjaftushme për të folë, për të rështë të mëdha, të rëndësishme, serioze. E këta ignorant. E këta di me konë shpeshë shumë të rëzishme për njerëzit. So ka tema serioze për shkak që ka plojë njerëzimin. Tema që kanë bëjmë ndërta dhe me jetën, me gjakun, kanë bëjmë me tema serioze. Shepë për njerë caktuar, fletë për të punë, asë nuk është i thirë në shta, nuk kanë në studim caktuar, nuk është dëshmuar. Dalin flasin, dhe me keqë është në dzirin gjykime. Kjo kështut, kjo është rrezikshme. Kështë rrezikshme, ignorant. Fletë jashtë profilit ti, dhe nuk është vetë keqë që fletë jashtë profilit ti. Mirë po fletë pa dihje, nuk konsultuat me njerët një profile. Për shambull, unë nuk është profil jam me kon mjek. Mirë po, nësë unë për shambull, me pyët disa mjek, dëgjepi disa mjek, mësej për disa pëtune, për shambull për një problem caktuar. Se nëse shfaqet kjo është për shambull si pasoj e munges e këti vitamini, të rejtojt me këtë qështje. Tash, unë këtë rast nësi i them një kujtëve për kështu. Unë nuk po shfaqet dijen time, unë e po për cili. Unë jam vetëm një lloj transmetuesi asaj që kam dëgjuar, kush është tim besnik, ne ta kem kuptuar drejt. S'prish pun kështu. Po tash unë me pak dije që kam marr pikti, kam dëgjuar. Tash ta vendosë vetëm tim mjek, e të dhoj këshilla, porosi e kështu me radhë. Jo, ja, nuk jeti për këtë nivel. Nuk je për këtë nivel. Ata një mund të jap mendimin e tij, për shkakun unë mendoj që kjo nuk po mbind kjo punë. Në rregull, më po ti të kalosh në tjetër sektor. Dhe me ignorancë dhe pa dije të flasësh për tema madhore të profilit të caktuar, kjo është ignorancë, do të mburrit nga këta njerëz. Para disa ditëve lexojsha njëri prej opinionistëve që jo rrallëherë do thotë tenton që të bëhet shumë i njohur me atakimin e muslimanëve praktikantë, hoxhallarëve në veçantë këtu më radh, kishte shkruar një artikull për mbulesën. Dhe tenton të na bind se Kurani s'flet për mbulesën. Tenton të na bind se mbulesa nuk është pjesë e fesë. Por disa hoxhallar manipulojnë me këtë. Kjo është merr. Nuk ka shikoj sa hutin mund kënjer me e fut. Kjo një rand. Sa hutin mundet me e fut kënjer me njerëz. Për shembull, kam mësuar ndonjë babë lexon kët artikull dhe shkon i bën vajzës vetë problem të shtëpia, thotë çamia, s'është Kurani. Këta hoxhallar e rrie kanë shpik çamin. Duke mos e ditë se që 1400 vjetë gratë muslimane që do me praktiku fenë të mamë, mbulohen. Kësë është e sotit, se kam prunë mbulesë në hoxhëllartë e tash, gjithmonë ka qenë. Si kemi pas në gjyshte, stërgjyshte e kështu më radhë. Edha të herë kërë ka qenë islami që po qenë tradicional, edha të herë ka qenë mbulesa. Ma djene islami tradicional ka qenë edhe ftyre mbuluar. Me qëfar drejtë që është interpretën argumente koranore nga vetja, nga ignoranca, dhe kryen hutin mes e njerëzve. Që kështë një shemull tipik i një ignoranti që ju del njerëz në rrugë. Do të me njovë këtë, për me te i kalu, me ditë si me kalu këtë, ka se ka mundësi që udhëtarët saktur, ju bën pëngjes. Ose përshanë del dikur se të rrëthat, nuk është më nëci namazi, e kanë te prua qëta për namazin. Si më kanë tepru? Ai që thot obligim e kemi u fal. Dhe se namazi është do të thot obligimi më madhur praktik pas besimit në Allah xhallahu ala. A ka fol kjo nga vetja e tij apo këtë ka gjetë në fakte dhe argumente fetare? E ka gjetë padyshim se gjithmonë namazi kështu e trajtu.
Mirë, ne nuk themi që falë namaz e së më rëndësi tani, a shonë, a bonzë, ja, ja, ja. Ne themi namazit shumë obligativ. Pasaj themi, duhet më kujdes për cilësin e namazit nga se, Allahu Gjallola ka thonë, inë salate tenha nil fahshaj, o në munker, namazit është që, dërrajështë, të pengon, të largon nga punë të këqia, punë të ndyta. O normalin e që falët me ndiku të aj namazin, aspektin edukativ, të formimit, cilës, qëndrimeve, e kështë më radhë, normal e kjo punë. Mirë po, me arë dhe me marë disa gjenje përja, që janë tërza kanshme, disa përjaçtime, të dikur është falit e paska vjedhë dhikun, edhe me thonë, me rëndësisht më fokusu, mos me vjedhë njerë, që më falë, kjo është pa dëshimi ignorancë. Këto në këpa njëri kështu. Në këpa njëri kështu. Andaj duhet të temë që, duhet që të sigurohemi, atët, prej kujtë për marim. Këpa e dëgjojmë. Rastet e jërë zakonshme, përjashtimit e caktuara, që dalin nga njëherë, dhe tentojnë me u afirmu, ose tentojnë tentojnë me fitu autoritet caktum, mbi varfrin, përmërej diturisë të tjere, kjo është keqëpërim. Këta e ignorant dhe manipulant, duhet pas kujdes nga njështë e këtil. Prandaj, për qdoj që ka mundës njëri me verifiku, ka mundës i me pyt, ka mundës i mu interesu, ka mundës i me dit. Nuk është problematike me dit sot, do të të shpeshere. Ka një situata që mund njëri në huti, pa dhe për këtë edhe për këto situata ka zgjidhje. Po në përnisisht, me kuptu për shambull, a është shamia, manipulim e hoxalarve, apo është obligim kërën, nuk ka be këtë fri me dit? Nuk ka këtë fri me dit? Pyti këtë hoxalart, të gjithë t'japin një përgjigje. Me përrashtime, ka herë që gjithë mund ka pas të tila, më boj interesant dikur që delë në këtë aspekt, nuk janë këta teme jona. Parësisht, shamia ka qenë kështu? Kush kam bjellë në zemrët e gjysheve tona, dashurin për shamin, sa që vetëm zbulimi i ftyrës për to ka qenë katastrofal, në të kaluarë. Kush i ka mësua ato kështu? Para 70 vjetë, 80 vjetë, 100 vjetë, kush i ka mësua ato kështu? Hoxhëllarë të asë e kohë. Pa të asë qënë e gjëllarë të rritash. Pa të ka qenë hoxhëllarë, pa mërej, të atyre kohërave, pa studime në venet caktuar atë botët, për shumë. Ka qenë këtujt. Nuk ka të bëjke me kulturë të hujë, s'ka të bëjke me asgjë. Kjo ka të bëjke me obligim fetar. Dhe kër njerës përzien temat e tila, vinë pa dushim me këto të merë. Me këto të merë. Sikur që ka thonë, do të njëri pe dietarëve Tarh ibn Hajar al-Asqalani rahimullah kur dikush ka thonë një çështje të mërmë ka thonë kur njerëz ignorant përzihen në duart e dietarëve atëre prodhohen tmerë dhe anomali të kësaj natyre. Çudit është, më çudit. Unë e kuptoj njëri më thonë të ndëruar. Mbulesa për mua është primitive. Mbulesa për mua është pengjes për femrën. Rregull, mendimi yt ti mendon shumë okay është. Diskutojmë, bëjmë mohabet. Kjo diçka tjetër. Mendimin ton. Mirë po, me të kalu këtë mendim dhe me kthy gardhën e me ardhmë në tjetër territor. Tan me si i katapultuam me i këtu, i kontrabanduam. Pa leje, jo ka dera ka duhet me i. Po duke kthy murin dhe më na tregu neve se çka mbulesa. Kjo është aja që po flasë, rruj nga këta ignorant në rrugë. Një shembull për mëna, dy, janë me 10 shembull që mund të ndodhë një jetën e përdeshme që realisht mund me qenë penges serioze në uthimin të ndër të Allah Gjellegjar, timet e kujdeshme. Ignorant të kësa natyre, ignorant. A me dhije, nuk është ignorant në kuptim informativ, jo, në kuptim dheprimit është ignorant. Si kurse për mëna, Musa al-Sam tha, e udhu billahi në kunëm në gjahirin. Allah më ruajt, që t'jem nga ignorantët. Allah më ruajt. Pse? E qysh flasun për Allahun që ka s'ka thonë Zotit? Do atë kur njeri flet për Allahun që ka Allahun s'ka thonë, me vetë deklerimin e Musaot, alesa mërët ignorant. Nuk po thëmë une. Musa, alesa më kështu tha. Une po i thëmë Allahun ka thonë, dhe ju po ma kontestoni këtë duke thëna po përna i gara me mu. Une do në pejgamberi Allahot, po përna i gara me ju në emën të Allahot, une dhe t'jem ignorant, une s'jem pejgamber. Allah më ruaj që t'jem ignorant.
kështu tha Musa alayhis salam. Prandaj kjo nuk është mungesë e dijes, por kjo është mungesë e ndërgjegjes dhe përgjegjësisë. Prandaj shpesh herë njeriu ignorant me mungesë të përgjegjësisë dhe ndërgjegjes është më rrezikshëm se ignoranti me mungesë të informatave të dijes. Njerë që u akëput njëzë rrugën dhe të Allah Gjede Gjelalohën. U akëput një rrugën. Parë për njëri falët dhe me namaz për u thonë të ka Allah Gjelalohën. Vjen dikush, ja prej nudhën. Tho, s'kini u më falë. Mi aftëm për shamën me bojt do punë tjera të mira, me respektu kojshin, mi aftëm për shamën të mi thonë një kuj fjallë të mira, edhe qëtojnë islami, namazis të ke punit, edhe mësë me falë nuk bojt kërgjë. Edhe njëri ngan, edhe le namazin. Që kjo është cup i rrugës, takpot rrugën, dhe vjen. Pse s'po bojka edhe mu falë edhe me respektu kojshin e këta, a s'po bojka këto bashkë mi bo, po, pa e lon njënën. Që kjo është e që po them, ignorant në rrugën dhe të Allah të vartë, mërujt. Ose për shambull në anë tjetër, ignorant të se të vinë për shambull dhe ne i helmojnë të rritë, manipulim e kokët e tyne, nuk i bërë pjesë të vatrëve të caktuara që ne e dim ku në kanë shku disë orini, sa pasojat e këqia i kemi përretu dhe edhe përretojmë, se dikush ka dosh gjenet me hi, dikush ka dosh me bo dëshmorë, shëhed, e ka dosh minimu dikujt, e po përmes uzime të kujt, të ignorantve, të cilët kanë manipulu me ignorant të kategorijet tjetërë. Edhe kjo është ignorantës. Krupi i parë i devjuar që doli, do tëtë, në islam janë havarigjet. Havarigjet, cilët nga dashnia për fen e të prun. Nga gjelozia për fen dhe nga kujdesi për fen e prishën fen. Gjithë që është me mos. Sa që ata erë me një konkludim se edhe thanë, nuk ka mundësi një besimtar, mi thuvet i musliman edhe me bo gjuna. E pa mundës më është. Andaj, a ka bo gjuna? Dalë për feje. Qëfar tha pejgamberi s.a.s. Qëfar tha pejgamberi s.a.s. Tha, nëmon, sufeha u lehlam, hodetha u lesnen, me ndjelet, tha, me ndjelet adolescent, të papjekun dhe me ndjelet, ignorant. E këta nëmë, këta jo si kategoria parë. Jo si kategoria parë që të hek namazën, jo këta të shtuaj namazën, jo këta të shtuaj në obligimet, këta nëmon, të rinë gati për gjdo haram. Mirë po, nëse leviz pak nga binarët, këta din me qenë shumë për përstatëshëm. Me gjykime, me preashtime, me dhunë, me arogancë, e kështu më radhë. Andaj, dy kategorit e ka një mbrojës për bashkët. Ignorant. Mirë po e shprej në format caktume. Dikush me tolerimet e tepruara, e të palegjitimuara, e dikush me teprimet tjera, prapë të palegjitimuara dhe të papranuara. Prandaj, ignoranti, do thotë, bën sherr. A të bën sherr këtë formë, a të bën sherr në atë formë, pastaj kjo çështje e ngjyrimit të tij dhe karakterit të tij ka ia bën era më shumë. Mirë po i dëmshëm është. Allahu xhallahu ala thane Kur'an fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Pyetni ata që din, po jo që kanë informata, po që kanë dije dobishme të dëshmuar. Me praktik, me sinceritet, me pjekuri, me maturi, me gjitha këto. E zakonisht katuris e ignorantëve, këta ju pengojnë. Andaj zakonisht trillojnë për ta shpifje, akuza, që njerëzit do të me pasin dhe një lejnë neveritje nga këta, e që pastaj këta tjerë të dalin s'kenë. Mirë për kjo punë është nërë të lagja, legjallu. Nuk mund shë asë kënë ti me largu, asë me këthy. Kjo punë e lagë vendosë, kënë njerëz ka me dëgju, ka me pëlqy, e kështë më ratë. Andaj, ndërruar u tharë, ruaj nga ignorant të ndryshëm në rrugë që realisht të këpusin rrugën, të ndërpejnë rrugën, dvonojnë, ose nga ignorant të kategorizatër që njën ignorant edhe në rrafshën e dijes, edhe në rrafshën e veprës. Aj asë nuk din, e asë nuk vetë për me ditë, andaj vepër me ignorancë, silët me mendjelesi. Ai nuk din për shembull me dallu mes njerëzve, mes situatave, mes kohrave. Ai nuk e mot fjalën e tij fare. Ai don bën veprime provokon vazhdimisht, ignorant. Ti e duk omor me punën tua, ai të provokon. Nëse nuk din mos i me ta, kthen debat steril, të pa frytshëm, nëse me orë të tëra mirësh me ta në fund sheçi s'ka kurrë gjë hiç.
si fole, si s'fole, ai nuk ndryshan absolutisht, veç ti ke hub kohë, ke hub nerva, ndoshta edhe gjuhën e ke prish, duke diskutuar me të fatkeqësisht nga shpërtimi që ke pas, në fund pa rezultat pozitiv, por kundërzi me rezultat negative. Allahu xhallahu ta'ala tha, "Wa idha khatabahum al-jahilun qalu salama." Njështë e pjekur, devatëshëm, kur ti provokon ignorantët, ata thonë salama. Nga ona jonë, jeni të sigurt. Jeni të sigurt se na nuk kena më usil me juve s'ju me neve. Ja, nuk bim në atë nivellëna. Salam, pace. Siguri i keni për neve. Jeni të sigurt. Një njëri tha, Hatim el-Osam, ka qenë djetare i urt, i meqëm. Dhe një njëri në rrugë, me te u deshti mu fjallos dhe i tha une ti thëm do fjallë që në varë kime hi me to në qaq që jëmë fjallë trona komendon që te i sotë i në varë si harana qëfar tha kjo djetar tha nuk është problem për mua qëfar thua ti letë mbede problem për ty se ato që të ma thua ti me to Allah të kime dojtë për para selam kaq psa po mendon që unë i vorrosi ato fjalë të unë e vuj me tu e sa ti më gjall jo i harroj ato që ke thonë ti por ti ato që ke thonë ki më dal me thon para Allahut anë ti ai i gatshëm për to fjalë më bota që jo unë do të unë i harroj ignorant erdh për shkakun tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga këta ignorantët dhe pejgamberi ishte kryetar shteti i rrugës heqës ishte për gjithë për bugjetin, për ndarjen e bugjetit shtetnore, kështu më radhë. Dhe erdhaj nga shketina, ignorant, e tërheqte pejgamberin për këmishën. O, Muhammed, o, Muhammed, parënë, Muhammed në sanë. U kësit pejgamberin, nërsa i këshin metë në qafë shenjat e teshës, parënë, teshët i kam pasë përra nga të leshin, nga së kanë qenë më të rejë mirë. Nëse e tërheq pak më tepër, kalon gjurë më të, pejgamberin s'ka pasë teshët më ndafshit. U kësit pejgamberin, dhe korruptiva më fal, ndoshta im. Jo, jo. Tha, atë pasuni që ta ka dhënë Zoti, doja që duhet, s'ta kalon baba atë pasuni. Para mëna Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pasti drejt kush je ti, kush po thotë që ti ke drejt me dhona, e kështu me. Ata vinë njerëz, do thotë, mendon se vetë ai ka drejt. Edhe drejt në temën, pasni para thënie, pasni si dhe pas drejt. Një rand, nuk ti mos sill. Nuk ti mos sill. Imam Abu Hanifa rahimullah kishte një ditë ligjërat në xhami. Po i shpjegon te njerëzve, domthon temat e ku është namazet. Ku kur hin ku namazet sabat, ku hin ku namaz drekës, ashtu ka rregulla. Namazi ka ku kur hin, ka ku kur del, me ku ni kujdes për namazin, e për kohën e namazit. Edhe ai njëri e shon me tesha. Imam Abu Hanifa rahimullah kur e pa me tesha, po më nei pak më të veçanta, kështu e përshtypë që është në dietar, njëri po më nei pak, atë që kërkon pak respekt më të veçantë, edhe e mblodhi këmbën e tij. Nga se këmba i dhimbë tani është i vjetër, edhe para nxënësve të tij, don pa të klep çot popullit. Nuk kishte e shtrinte këmbën nga se i dhimbte këmbë. Po kur e kënjëri ja banji i huaj e mblodhi këmbë respekt për ta. Tan kohën durant të dhimbën e Banifa rahimullah, po respekt për ta, çështë njerëz të mëçi mbojnë. Respekti është më të vërtet adresa e pjekurisë çdo kujt për neve. Treguesi i pjekurisë dhe i maturisë. Kur kry dersi Imam Buhari ka thotë, a ka dikush një pyetje? Ai tha, unë kisha bënë pyetje. Po sa urdhë gjithsesi. Imam Buhari po i tregon sabaj kur hen. Tash sabaj më sipër është tërsira, terri. Pastaj, pas tërsirës vjen agimi. Pastaj vjen një ditë. Çka rëndia që ka fol Zoti çështë? Kër lind agime, hën sabahu. Dhe sabahu vazhdojnë dherë të lindja dilit. Kër lind dilit, del ku a sabahu. Kjo e renditja. A i tha, e qka nëse lind dilit para se me lind agimin, që shme falë sabahu? Para menane. Në kej bjen, si kësë me thonë, për shambull, e qka nëse bëhet ura 6 para se me bëhet 4, të në qaj mëna? Ola, po së më bëhet e punë. Masë për i bëhet 4, 5, të në bëhet 6, së më bëhet. Po qelë betë për bëhet 6. Për shambu, qësh mja bu? Qëka tha e bënive? As nuk e ktheo, nuk e shre. Tha kësoj e thujnë me shtri komën se për më dam shumë. Në në cëtë respekt që të dhash, kërë ka komë bëdi hava të. Kaq, qështu me dësa njërë të të mësit, du të me shtre komën, he, shtë razi me honë që radisht, pas në gabu që të këmë respektu. As ignorantët që të pengon, të pengon, zhvillim në dies të pengon, që ku të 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 në që farë tema të thënë?
kërë të spjegon, spjegim, me duhet përmanej të pranushëm, me argumente, të mirë, a vjen të bën pyetje, lidhe s'ka me temën. Të këthen do debatë dhe mabetit, pa nevojsh me fare. Ignorant, të pengon më zhvillu dhija, të pengon me përhap dhijen, të pengon ti më eduku, ku i des për tyre. Allahu tha, vë arid anil gjahilin, shmangu nga ta, ti mund është me musilmin me ta, nëjë muhabet shkur, në kuptim caktum, mirë për debatet caktume, mu marrë me ta, thash, largohu, mësup ko, rruje nga të partë ata, mësë të zhvendost, e jem punë të mirë, mësë të zhvendost për punë të mirë, vazhdo me punë të mirë. Prandaj, e pëtën me këtë du me përmbyllë nga se edhe kohën e kemi tash me përmbyllë për me pjesën një të misionit, një djetarë i thanë, kush është armiku ëtë? A ki armik të? Tha, armiku jam adini, tha kush është. Nuk është armiku jam, tha aj që, do më dhonë, më shtynë me bo keqë. Do në të shtynë me bo keqë, do të kuptim, të nëzitë me bo keqë. Jo, së është ki armiku jam. Asa ati të ke fundit, letë më në mjë përrejshë. Nëse one e kom maturi dhe kom pikuri, së ngaj, kaqë. E kush është armikuit? Tha aj që duke qenë une në punë të mirë, vjene më pengën nga punë e mirë, më marë në punë tjera, pëtën. Që kjo është një rikeqë. Ti përshamë dhe jetë të mësu, aje dhe të koshja ka pahari, mësimit pahajt, Allah, edhe të mështë liber në shkarmas tina, pëtën. Që kjo është armik jote. E se të mështë liber, një aje që ta që liber. Aje që ta mështë liber. Aje që ta mështë se gjadën. Të hajtë lamë se namazi, banë dhe pa ta, pa ku mi po të mu, a, qaj që ta mshilë, a ti të fa namaz. Qaj është njërë ignorant që duhet më ripetina. A që, vëzë me t'i shtu punë të mira, ti pakëson punë të mira. Mirë namazi, po falet. Qka ka problem si kërëtajtë namazi, po shambull, tash, me përdojt namazin, si? O, motiv shtesë, për me usilë mirë me këmshion. Normal, namazet ndihman, më nërgu në punët qia, përdoj namazin, mirë po, me hjek namazin. Kjo është si kurse për shamu, me mani shamu nga njëri që është me frimare artificiale. Një së në merë frimë që është duhet, ka problem. E me thonë, Allah tonë kjo oksigen që është, heqin i la njëri këtë punë le të merë. Njëri së në merë pa ta Allah. Nuk mund pa të me marrë, e ka do mëzdo me përdu këtë punë. Ata njekin e do mëzdo kem namazin. E me namaz, pas ta i bëhemi të sjelëshëm, të kujdetëshëm, të mirë, gjitha i bë namazin. Nëse nuk kërkot veç me e farë namazin, po kërkot cilësi namazin. Andaj, si kur që është penges ignoranca, edhe ignorantët janë penges. Ruajni nga ignorantët, ruajni ju nga ignoranca. Pytni, interesohuni, për atë që ju duhet, për atë që duhet me vepru, në ndërtim saktuar, veprëni me dije. Mos falni pa dije. Mos merrni qëndrim ndaj askujt pa dije, jo me paragjykime. Mos mendoni pa dije. Mos falni pa dije, me dije. Dhe gjithashtu, në anën tjetër, ruajni nga ignorantët. Nga se nëse ti ke dije, mirë po nuk din mosi me ignorantët, ata të bëjnë ignorantë, edhe pse ti ke dije. Në pas kujdes, si më usil nga se jenë penges, penges e cila thash fillim, të zhvendos, të shtyrë më marë punë që fare nuk të përkasin ty, as nuk e kiti, rreni më marë ato punë, ata të prishin sistemin e prioriteteve, ata të prishin sistemin e edukimit, të formimit e gjitha, nëse nuk imi të kujdes shumë, ka shikë kësaj kategorie, Allahu në ruaj dhe në përmërsoft. Shikua në ruaj, kjo ishte pjesë e parë e këti emisioni, pengesa, pengesat e udhëtarit, në qëka i pengon udhëtarit, ignoranca ishte e kaluara, sot ignorantët. Me gjitha ato kategori dhe shpjegime që i përmendur me tani, Allahu na mësoft, na udhëzoft, dhe na boft nga ta që, i prind të tjire me të mirë, por edhe atyre u prind të mirët e të dishmet. Këto po e bëjmë shkëput një zakonshme, për të rikëtyrë për sëri pas një pauzë e shkëtur, me telefonat e juaj, andaj vazhdojnë të ndeshtin zotë, ju shpërleft.
Shikues nderuar, u rikthyen në pjesën e dytë të misionit ton. Dhe tashmë me numrin e telefonit të shfaqur në ekranin të juaj mund të bëni telefonat të juaja për të bërë pyetje apo çka do të qoftë që ju intereson. Para se të kalojmë tek pyetjet dhe para se të marrim telefonat, kemi disa pyetje që kanë ardhur përmes postës elektronike. Unë ndërroj që fillimisht në këtë pjesë dytë të këtij misioni do të thotë të lutë Allahun xhallahu ala që na ruan nga fatkeqësitë dhe problemet e ndryshme që mund të na shfaqin në kësaj bote. Padyshim ajo që kemi dëgjuar këto ditë nga tërmetet që kanë ndodhur në Shqipëri tek vëllezërit tonë, padyshim se gjithë na ka shqetësuar dhe na ka bërë që më undi keq, veçanërisht do të thotë për ato dëme që janë shkaktuar dhe disa të lënduar në këtë aspekt. Allahu xhallahu ala falënderojmë që nuk ka viktima, do thotë nuk ka të vdekur në këtë drejtim, por elusim Allahun e manduar që na ruan nga fatkeqësitë. Padyshim se interpretimet për tërmetin janë nga më të ndryshmet, normalisht aspektet shkencore të kanë me interpretuar në bazë të do të thotë shkencës pse ndodhin tërmetet, nuk jam unë ekspert islamie, mirë po ndua kësaj t'ja shtoj një përkujtim për vetë gjithë juve se padyshim se tërmetet ndodhin me lejen e Allahut të mënduar dhe kanë hise të mëdha në këtë aspekt edhe sjellje të njerëzve, mëkate të njerëzve, largimi nga rruga e Zotit xhallahu xhallahu jo kështu më radh. Andaj të shërben këtë tërmet si këndilli për neve, si një lloj vetë llogaritje, do të thotë për veprat tona, për ecurinë tonë, për raportet tona me Zotin, por edhe për raportet tona me vetë. Që të na mëshiron Zoti duhet të mëshirohemi. Duhet që të na kthehet dhimbshmëria dhe mëshira ndërsëri me vetë. Do të thotë në raport me prindrit, po edhe prindërit në raport me fëmijët, në raport me njëri tjetrin përzi, të duhemi, të respektohemi, të mëshirohemi, të falim njëri tjetrin që Allahu të na ndihmon, të na falë dhe të na mëshiron. Andalus Allahu xhallahu ala që ajo që ka ndodhur ti të kaluar dhe në të ardhmen të kemi rahati e qetësi dhe mirëqenie. E ndërsa ajo që ka kaluar padyshim se nuk duhet të jetë thjesht një e kaluar, por një mundësi për të marrë mësim se çfarë është realiteti i kësaj bote. Një dridhje ka mundësi gjitha kënaqësitë me i harru, një dridhje ka mundësi që gjitha investimet me i shkatërru, prandaj kjo është dhunjaja. Kështu e ka kjo botë. Të investojmë dhe të ndërtojmë atje ku nuk ka tërmete dhe ku nuk dridhet asgjë dhe ku nuk shkatërrohet asgjë, ajo është do të thotë investimi për botën tjetër. Të punojmë këtu, të angazhohemi këtu, mirë po që angazhimi dhe aktiviteti jonë në këtë dunjë të jetë padyshim në favor dhe në shërbim të botës së përtejme që është bota e ahiretit dhe jeta e përhershme. Allahu na ruajt, lëson që të lënduar sigurisht ka të kenë shërim sa më të shpejt, të riparohen dëmet sa më shpejt. Dhe njerëzit në përgjithësi kthehen jetës normale. Zoti na ndihmoft dhe Zoti na ruajt. Nuk dia kimi telefonat për ta inkuadruar. Nuk kemi telefonat në rregull, derisa të inkuadrojmë telefonata, kemi pyetje këtu që na kanë ardhur, thotë a mund të dërgoj hoqja se cilla është dia e padobishme. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka lutur Allahun që ta ruan nga dituria e padobishme. Wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. O Zot, më ruaj nga dia që nuk më bën dobi. Deturia që nuk të bën dobi është dy lloje kryesore. Lloji i parë është, do të thotë që ka bën me natyrën e informatës dijes. Dije për shembull që nuk përfiton nga ajo në asnjë aspekt. Do të thotë dije e cila ka bën me gjëra që janë hipoteza, janë supozime, janë më tepër të natyrave të mendimeve të kota e kështu me radhë, nuk të kryen punë. Ai deturia është pa praktik. Është nuk jep rezultate praktikën e përditshme. Kjo është detyrë e padobishme. Çka duhet detyrë? Ës ka shumë informata të kësaj natyre që nuk na duan. Korreshtë njerëz të tjerë ka më mësua ato për shkakun mi po lën anash ato që është e dobishme dhe i përket. Pra çdo dobi që nuk çdo detyrë duhet të them që nuk na përket, nuk na duhet, nuk sjell përfitim të caktuar as këtë botë, as në botën tjetër, nuk është praktike, është e padobishme. E parë, e dyta, e padobishme është ajo detyri e cila, do thotë është në kundërshtim me besimin në Zotin Gjallëxhallahu. Do detyria e cila të mëson mos të besosh Zotin Gjallëxhallahu. Detyria e cila të mëson mos të keni sjellshëm i edukum. Po i them detyrisë ajo nuk ka detyri pa informata, edhe kjo është e padobishme. Kësaj jo që veç nuk ka dobi, po në të ka dhe dëm Allahu na ruaj. Dhe gjithashtu detyria e padobishme është detyria që në esencë si lloj është detyria e dobishme, mirë po ne nuk përfitojmë nga ajo nga sa nuk e praktikojmë. Nuk e praktikojmë.
çdo detyri që realisht ne e dim, e njohim, po nuk e përdorim as në praktik, e as për të mësuar dikujt, realisht është detyrie e padobishme. Në këtë ndesë, do të thotë lloje të detyrisë padobishme, Allahu na ruaj nga detyria e padobishme dhe nga veprat e papranuara, Zoti na ruaj. Thot, a bëjmë gjuna nëse friksojmë shumë nga kafshët apo insektet? Tashtu ka dolim kafshët e ndisa loje, insektet pasaj ka loj-loj. Nga disa kafshë më friksu është normale, më nga disa është thjesht nështë një fobie të pruar që nuk duhet njëri me i aliu vetës e ti. Pra nëse frika është normale dhe është në sozë normal, nuk prish punë. Pra frika prej njëri më friksu për lanit, për shumë njëri më friksu për turme së qenve, një turme më dhe qenve, normal e këpun, mu largu me ikë, normal e këpun. Nga se frika e ndaluar, fëtërisht frika që njëri e bën për shumë me e madhnu atë që ka frikë për ti, apo me e detyruaj e frikë për shumë ju nështru, kjo është të tërë frikë se nuk bën me ronë të atëm. Mirë po frika e zakonshme, e frika e natyrore, e natyrshme e njërit për shambull, njëri ka frikë për thash për turmës e qemë, njëri ka frikë nga një kafsh për shambull që është dëmshkyse, që mishgrënse, që është dëmshme, e kështu më ratë, nuk prish po më frikësu nga kjo. Nga insektet për shambull, nësë është insekt për shambull i helmus, i rëzikshëm, normal njëri ka frikë për ti i largut. Mi po nësë është thjesht diqka, doon, të prim këtë frikë, më të tepër është lëj i fobis, se frikë normal atërë, duhet me pas kujtën këtë retim që mos me e tepru, mirë me punu për mes metodeve të caktuara që sot janë të aplikueshme për me u largu nga kjo fobi. Ka mundësi, për shumë, si kënini ka frikë nga marimonga, ka frikë nga milingona, nga, jo, këtë e frikë të tepruara, mendoj që veçanë të nuk ka marimonga të helmuse, si kështë nga frikë me pas frikë për pejsoj. Mirë, po e normale, njëri duhet me punu këtërin që me largu vetë këtë fobi, nga se aja një ngërkon jetën dhe është tërës është e panevesh me Zotin e ruajt. Kemi telefonat të inkuadrojmë. Selam aleikum. Aleikum, selam artullam. Dhe sa me bu një pykje, lutje dhe sa bëhe dhe të me gjese, ka për mi mësu e gjonë shqipe? Po e qartë. Po. E lutje dhe sa bëhe dhe me gjeset, do të tëtë me mësu në gjonë shqipe. Ban, është shumë mirë. Mirë po, kur i thua, do të tëtë e preferuar dhe kërkuar të thua në gjonë arabe. Nga sa të ashtu i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe jo gjithmonë përkthimi mund të jetë i njëjtë sikurse ka thënë pejgamberi. Zakonisht nga njëra ndodh që përkthimet të jenë për shkak me kuptim, jo tamam sikurse është thënë shprehja. Pra nga njëra lëvizën nga një shprehje ka mundësi edhe humb diçka nga kuptimi. Kështu që po them, ke librin para vete, mburoja muslimanë për shkak lexojnë ato lutje. Edhe leximi nuk merr shumë kohë. Edhe me lexu për shembull lexim po më të gatashëm nuk ti merr për mi 15 minuta. Andaj, mirë është që kur bëhet qëra për lutja që i ka përdor pejgamberin, ti përdor në gjuhën e tij. Lutet për gjithë me çka bën ti lutet për veti, o Zot më ndihmo, o Zot për shkak më shëro, o Zot largo ma këtë pengesë, këtë fatkeqësi. Lutjet që ti ke nevojë, thuaj në gjuhën e tij pa problem. Mi po nëse është lutje që ne e bëjmë për shkak se ka bëu pejgamberi sa më këtë lutje, atëra në këtë rast do të kërkuar që të bëjnë lutet në gjuhën që ai ka bër, nga sa ato lutje janë shpallë nga Allahu xhalla xhelalu dhe ka urtësinë top se janë në këtë gjuhë dhe formulimi i tyre ka rëndësi. Formulimi ka rëndësi. Mirë, po nëse mëson gjuhën shqipe, ka dobi të madhe nga se tash ti lexon arabisht, ndërsa e din çka po thu, e kupton çka po thua dhe kjo ndikim madh kjo pasaj te ti, nga se tek fundi lutjet nuk janë sa për të thënë, po duhet njëri me përjetu, me ndiku tek ai, do të thonë me di çka po thot, andaj në këtë rast ndihmon shumë me ditë edhe në gjuhën shqipe. Pra me këtë kombinim mendoj që e bën atë që është më mirë dhe më e preferuar dhe më e kërkuara, Allahu të ndihmojë dhe Allahu na uzoft. Mirë, kemi telefonatë, inkuadrojmë. Edhe ja kemi apo shkoi telefonata që mirë, presëm që të nga duhet përsëri. Thotë, pyetja tjetër thotë, hoqë, qka përfitojmë nga falja e namazit? Nga falja e namazit përfitojmë shumë gjëra. Ato djetarë kanë shku libra të ndëruar shikues për vlerë namazit. Jo veç për argumente që flasin për obligueshmëri namazit, por që flasin për vlerë namazit, rëndësin namazit, ndikimin namazit në jetën e besimtarit dhe besimtarës. Mjafton për shembull përfitim se ti e zbaton urrën e Allahut xhelal. Mjafton kjo. A ka më kënaqësi, a ka më mirë, do të për një besimtar me zbatu atë që ka kërkuar Zoti për ti? Nuk ka valla. Mjafton kjo arritje. Nga se Allah nuk urdhon për diçka që është dëmshme.
Allah nuk urdhon për diçka që nuk është në dobin ton. Përkundazi, ai na urdhon atë që është në dobin dhe favorin ton. Andaj kur ti i përgjigjesh thirrjes Allahu xhallahu ala, realisht arrin gjithë të mirat dhe largohesh nga gjithë këqijat. Ka shumë tira dobi, do të vazhdojmë inshallah, mirë po e inkuadrojmë një telefonat që kemi në pritje, po urdhani. Selam aleikum. Aleikum selam. Hoxha, një pyetje, këto nuse që morin dorë, vetëm. Po. Grave që morin dorën. Po. A është haram ajo? Po, e kuptom, mirë, mirë. Marja dorës tek ne, për shembull, që ndodh veçanërisht nusja, konsideroj që shpesh herë del nga kufit e lejuar. Për shembull, të rrin nusja në këmbë ose kur të ulet dhe pas atë ndikosh çumë në marja dorën, i vogël i madh, parkulo, është mundim për të prim dhe nuk ka nevojë këtë ndodh. Madje parkulja e tepër të respekti për mund të kalon të ndaluara. Të ndaluara. Mirë, po më marr dorën prind vetë saj. Prind vet burrit, për shembull, në një grua pak më të vjetër të mshuar, diku që ka, po më ne ka ndonjë arsye pse kësaj për shembull i bën kësi respekti, nuk prish punë, më kur që mos më u përkul, do thotë përkulje që mund të ngjan thyrjes në namaz. Mirë, po të tjerë është e panevojshme. Dhe është maltretim për nusën që kjo do të bëhet sikurse bëhet tek ne edhe fëmijët, edhe të mallët, të vogël çdo kujt, është maltretim për të. Nuk ka nevojë. Kjo është edhe një lloj zullumi ndaj nusës që bëhet andaj është praktikë që duhet më u largu në formën që bëhet tek ne. Po thash, më u kufizu tek prindrit, tek më i vjetri, dhe kush e ka në arsye sprish punë, thash se tjetër realisht në formë caktuar pa u thy, po pat ka një kuptim. Mirë, po për tek soi është ndaluar dhe nuk duhet më u bë. Kemi telefonat në kuadrim. Po urdhëni? Urdhëna, po të gjemë. Aleikum salam, Allah. Allah. Mirë, alhamdulillah. Urdhëna, Allah. Në pyetje hoxës? Po, hoxë, po të gjemë, dhe i përdetje. Urdhëna, Allah. Mirë, hoxë, kështë jam të punu në restoran. Po? Në orarë gjatë. Po? Edhe nuk po moj këto namaz dhe të me i falë krejt, për du më të tonë, apo më lejot me i falë ka za krejt kërë të vinë shpe. Cila namaz? Dhe punoj prej 9 deri në ora 7. Po, e kuptum, e qartë. E kuptum, la. Thëtë punën në restoran, pe orës 9 deri në ora 7, nuk kamë si mi falë namazet. Sabahën e falë të shpia, dhe tash ende, pasi ende s'ka fillu logaritja dimrore e kohës, edhe akshamin e falë të shpia në kohët vetë, pa problem, jatësin e falë në kohët vetë, betet problem dreka dhe këndia. Kjo është problem. Dreka dhe këndia, këto du të mu falë në kohët vetë. Nëse ki problem me i falë, për shambull, një herë, pasaj me mu pa uzë për sëri, dy herë me mënda, atërë do të shtuje kohën e drekës, deri vonë, fale, edhe prit një 2-3 minuta, hin kohë i këndis, fale dhe i këndin. I ka falë dyjet në kohë të vetë dhe nuk e marë pauzë të gjallë më shkut nga puna. Ato dyjet mi falë, ashtu nuk merë përmi 15 minuta. 15 minuta, mund njeri me marë përshim për, si kështë ndodhë, me dojnë pini duhan, me shkut në vetëse, realisht qëka që kohë i merë. Mendaj, menagjëm e kohën dhe mundohu me bo zgjidhje, besaj që të bo zgjidhje një shalë. Mendaj që bo zgjidhje, se ka shumë rase që do të njerëzit janë punë, kanë presje, megjithatë gjen një kohë mundam më fal. Se te ka fund namaz nuk është kohë e gjatë. Unë bëran kohë namazin drekës dhe i kenis nuk po thon mi fal sunetet. Lej sunetet, pastaj që e kisë totën që është. Ka lë drejt farz, 4 çote e farz, drek 4 çote e farz i kendi. Dhe me fal drekën i kendi në fillim pran kohës në ora 1, tani më thon prap, po të më fal mas 2 ora, ti ja vetë se u fal. Ka mundsi mos me të kuptu. Me po lej namaz drekës pak shtyje pak deri sot. Da fort ku ai këndis, falë drekën, atë da ki abdes e prekindi, prat pak do të thini këndi, afordi këndin, dhe më që me këtë ke bozide inshallah, nuk është ajo idealja, por po them, në këtë situata duhet të tentu për shkak me kështu me fal namazin. Nëse ndon ndonjëherë për shembull, të ka ikë namaz, ki mundsi, falë kush këndë shtëpia, po kjo nuk është zgjidhje atë. Unë nuk po ta preferoj këtë zgjidhje, ngasë nëse namazi i drekës i këndis del pas kohës së akşamit, atë kjo është problem. Tento me gjithë zgjidhje, mundohu, përpjeku, thash disa opcione, unë e ti përmena, nërsa mi aseru prënarit, mirë kuptan, 5 da pun, dëshmohu me kvalitet në pun, edhe na duhet me bua dhe dëmon një loj balans në kërkesa tona.
kërka për shembull me fal namaz, mirë po ka hub ko vjen von në orar punës punën çirdhut. Normal që s'lën pas më fal. Jo për shkak namazit, po për shkak se ke merituar të leju. Jo meritoj me punë, me angazhim, me sinqeritet, me përkushtim. Unë mendoj që çdo punëtor që është i përkushtuar me sinqeritet i zëshëm, do thotë ka konzrat pronari ndaj çdo kërkese të tij. Mendoj që me këto inshallah besoj që nëse i merr parasysh këto që ti pranon këto këshilla, mund të bësh zgjidhje shumë përshtatshme në këtë aspekt. Allahu ndihmoj dhe ta leçoft. Mirë, kemi telefonatën e fundit për sonte. Selam aleikum. Aleikum selam ratullah. Shenulli nga Prishtina, dhe ta vish dy pyetje me apo hoqës. Po urna hoqa po dëgjoj na. Jena kom bashallak. Po. Era jena kom bashallak, baba më shikë profesion. Po. Era jena kom bashallak, edhe tash probleme, më ka shku baba zollën. E s'po më po baba me sy. Pse? Zdi. Se në maj but, a i tjetër në pak maj shtirë. Edhe kom është zullëm, e kam gjemë grosë, gjemë e muë, e kretë në familë, në familë në basë në mëna. Ta shë nga do, asë baba, po largët e mire. E baba me kam përnën, me djolin të tëre me ty? E përnën me qikë. A, me qikë përnën. E ta shë, po shë lofë e rrugë, se po fa gjithë shka. Mirë, mirë, e kuptua. Të tërë pyjtje? Të shë me një dhe një loqë, ta shë grunë. Një loqë, ta shë grunë. Bashkë në gjë po që vë pajtue, u bëdë ju. Pajtë bëdë sem. Kom vletë, hëqë, kom vletë 4 mujtë të rrugëve, kom vletë. Leta më të bëdë që të pyte, në dhje, që ka meritan, këtë ajë qësë meritan. Po, a kupto Allah. A kupto Allah. Po, fanë deshëm nështë e... Kupto, në atër në mirë. Allah është... është me vërtet shqetësu se me dëgju për këto probleme mbrana familjet, mbrana gjakut, baba me djallë, për të farë arsye, nuk e di. Me qenë bashkallak dhe me uda, nuk është të mërë, nuk ka funi dunjas. Mënej, ma mirë zdo kush në shtëpit vetë, rëhadit vetë, me respekt. Se sa me pasë në bashkallak, dhëndë shumë i matë njëtë bashkë. Dhe mënej që nuk është funi dunjas me uda. E keqë është kërënjës në dahën fizikisht, me uda dhe emocionisht e shpirtnisht, e kjo është e keqë. Ka më di që njërë në dahën fizikisht, por janë pasaj shumë ma tidhur emocionisht dhe shpirtnisht. Kamu si njerët jenë bashkë fizikisht, për janë të ndonë emocionisht dhe shpirtnisht. Nuk durohen. Përndaj, nësë është mundë si jam unda dhe dëmonë, djali shkon shpirt vetë, po pa e lënë keqë babën, lërga saj. Jo me lënë keqë babën, edhe më ushtu apemerti, apemeraj. Jo, jo. Ata me pasë, mendoj, kull mi kokë, me konë rahat, me konë mirë, ja, me konë djemë të osajtë, kanëve mi u gjinë, mi ndihmu, mu vizitu. Dënjët ka në përjetojnë të merë, të fujnë dunjes, u da. E qëka ko që është nda? Nëse është nda, të kalon keq, të kalon rrugë, të kalon... Po, kjo është banë. Mirë po, ti e mirë, ti e rahat. Ski në ujë me të gjindurën kërkosh. Djali është afer të jetë, ndihman. E që, nuk do të punë, me i tretu kështot, e pas e me shkatu zullon. On të thëmë vlajnë dërumë, ato që ka baba ka bo, dhe vazhdo me bo, është punë e babës. Ti vazhdo muslimin me ta. Ti vazhdo muslimin me ta. Ti mos merr qendrim ndaj babës se tek mund është baba jot. Tash normal, atë respekti që kish mund me fitu, po të kishte më qenë që duhet, ai tash thosht i vështir i arritshëm. Po megjithatë nuk duhet me larg asaj me menuçë tash me bojkotu babën ose më ia kthy ose më fol ndaj tij, jo, ja, absolutisht. Ti tregoje sillën tonë, tregoje moralin tënd, tregoje karakterin tënd, e çdo kush e tregon vetën. Unë se baba mund të ketë një revolt caktuar pse ka ndodhur kjo ose kur të fara syje, po ka lënë kjo. Kur ti sillesh mirë, kur ti ndihmon, kur ti i gatshëm ju gjin, ai e kupton që ti realisht nuk e ke bëu dëm që e do, po i ke bëu dobi. Nëse duhet pa ku që ai më ubin kët aspekt, duhet pa ku që ai më marr veten këtë drejtim, po megjithatë bë sabër. Bë sabër dhe sillo mirë. Me vllahën që po thosh, në vllahë ta ka shoh gruën se kështu më radh, kush e di pse ka ndodhur kjo? Fakti që njëri ka mbledh fuqi dhe të kërkon falje, edhe ndihet keq për këtë punë. Nuk duhesh ti tash, do të thonë, më usil edhe ti vrasë mos ta fal. Falja. Nga se Allahu xhallahu ta fa'fu wasfihu, ela tuhibun an yaghfir Allahu lakum. Falni jo. Nga se a thua nuk keni dëshirë që Allahu t'ja fal juve? Po. Na kemi dëshirë që Allahu t'na fal. Falni njerëzve. Unë nuk po them me shtri qafën. Nuk po them me kundje naiv, me shkel kur don, çka don ti, do të thonë, më usim në vetë. Jo, ti e ke qendrimin tonë, e ke familjen tonë. Mir po. Me shni ka bu keq. Po njët keq për këtë që të ka po keq. Po kërkron falje për këtë qështë. Falje o burë. Falje a thujë Allah të falje ki. Falje ki.
Dhe mendoj që kjo mshel plagët e kaluarës dhe hap tash faqe të reja të mirëkuptimit dhe bashkëpunimit për të ardhmen. Kjo është e mirë, alhamdulillah. Çka fiton ti mos më afal? E kuptoj që i lëndum, e kuptoj që ke kaluar për situata të vështira, sikur diçka pesë për mëne. Megjithatë, bën më i madh se të tjerat. E ke mundësinë me fitut tek Allahu shumë. Falë burr. Fal, te kaloje. Zoti xhella uala të fal. Te kemun se kemë këtë dunjë. E kena edhe botën tjetër, kemë dalë para Allahut mandum. Një falë sot shumë të gjinë nëse tek Allahu të bartë. Vallai sot e fal dikon, nuk e din sa ka më të gjinë. Edhe në këtë botë, e veçanërisht në botën tjetër. Andaj si musliman nuk do të shikuar vetëm nga prizmi i ngushtë të kësaj bote, por do të shikuar gjërë e kena edhe botën tjetër. Kena një udhëtim është ku para Allahut, e kena natën e varrit. Kena më dalë para Allahut me llogari. Gjithë ato na duhet falë Allahut, na duhet rahmeti Allahut. Andaj rob të Allahut, mshirohuni. Falni një tjetrin. Kujdesu për një tjetrin. Allahu na fal, Allahu na mshiron. Prandaj kjo është fjala ime e ti edhe si vepron Allahu të ndihmoj dhe Allahu të udhëzoj. Allahu xhallahu na pajtof me vetë. Allahu na ruaj nga fatkeqësit, e ndëshme tërmetet, zjarret, vërshimet, çka do të qoftë nga ato që realisht e dëmtojnë dhe shkatërrojnë jetën, Allahu na ruaj për gjithë. Allahu i largoft këto fatkeqësi dhe të tjera fatkeqësi nga vendi jonë, populli jonë. Na ruaj të Allahu nga çdo keqbërës, nga çdo lig. Kurdo që bën kurtha kundër neve, Allahu xhallahu na ruaj për shërit. Allahu na mbrojt. Na nuk i dim, na nuk i njohim. Allahu i sheh dhe Allahu i din. Ndërsa për mospatimet eventuale që ndodhin mes nesh, Allahu na pajtoft, na mëshiroft, na shtoft Allahu dashurinë mes vete. Allahu na mundsof që të duhemi më shumë se që duhim pasuninë. Të kemi respekt më shumë se që respektojmë pasuninë. Qase pasunia është mjet për këtë dunjë, ndërsa nuk e gjen babën kërkon, as djalin se gjen kërkon, as gruan nuk e gjen, as fëmin nuk e gjen, as burrin nuk e gjen si duhet. Prandaj të sakrifikojmë pasuninë e të ruajmë familjen. Të sakrifikojmë çka do të qoftë, të ruajmë familjen, ngasë nuk kemi pas besimit në Allah xhallahu xhelaluhu, diçka më të shajt, më të rëndësishme se thjesht familja, se populli, se vëni e kështu me radhë. Allahu na ruaj, Allahu xhenna përmirësoft dhe Allahu na i lehtësoft punën në këtë dunjë dhe udhëtimin në botën tjetër. Kujdesuni nga ignorantët. Zoti ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.